Përshëndetje, mirë Roma dhe mirë se ju gjetëm të dashur miq në emisionin e Konakut. Pra për të gjithë ju adorues të këngës folklorike, edhe sonte do shoqërohemi me emisionin e Konakut me këngë folklorike që kemi për kujdes që në këtë emision të këndon grupi folklorik të cilët edhe sonte do të jenë musafir. Mirë po, këtë emision ta paraqesim ndoshta si më herët që ndodh. Blest më shumë me mojnë men, ma herët kanë dëgju kongë në përmet kasetave të ndryshme, në përmet kasetofonave, radiove të ndryshme dhe qithëherë kur kanë shku në për oda të një koqirit me që ka pas kongë folklorike, që ka pas rapsot të ndryshme, aty janë paraqit me datë, me vend se ku, Konaku i kujt edhe kush marrin pjesë. Po ta provojmë në atë mënyrë ta paraqesim edhe këtë emisionin e sonë. Dashur miq, jemi në Konakun e Gjadrigashit në Prizren, të cilin e falenderojmë për mikpritjen dhe zemërgjamësinë e tij që rregullisht ne po edhe po promovojmë këto emisionet këtu në Prizren me qyteli. Gjysëm Sejtiu me Sharkin. Në Bega me harmonik. Besir i Sufi me violin. Dhe Nehat Sinani me dem. Shikus të ndëruar kështë edhe ekipi i emisionit që sonte ne do shëshërojme dhe do të knaqemi me kongë folklorike dhe cilët sonte do të këndon kjo grupë. Me qenë se jemi në Konakun në Gjadrigashit, jemi përkëdeshët dhe një përgjedhje jasa ku nështë të mirë të kongëve folklorike. Keni qka të dëgjoni dhe keni qka do të shifni në këtë emision. Pra, po fillojmë fillimisht me kongën e Rifat Pasha pe kongë Fermanin qysh me zonë Rashid Terhani. Thank you.
Sure.
Haydi bakayım.